Komandanti legendar Adem Jashari u kujtua me homazhe në Tiranë. Ditëlindja e heroit dhe vigjilia e festave të nëntorit bëri bashk familjar përfaqësues të ambasadës së Kosovës në Shqipëri dhe zyrtar të bashkisë së kryeqytetit. Në këtë ditë, në nëntor, shqiptarët i bashkon flamuri kombëtar, i bashkon gjua dhe gjaku, po ashtu i bashkon edhe sakrifica shekullore që nga Skënderbeu deri në ditët e sotshme. Sigurisht se këto janë ditë veçanta dhe na japin emocionet e veçanta. Jemi shumë krenar që kemi mujt den diçka për trojet tona shqiptare, për historinë tonë. Aktivitetet në kuadër të festave të nëntorit janë të lidhura ngushtësisht me ditëlindjen e komandant Adem Jasharit. Sot para se të vim nderojmë komandantin tonë legendar Adem Jasharin e perurum shtatorin e 8 gjëllulit. Sot në Kosovë kemi festën e forces, që do të të festën e forces sigurisë Kosovës, në shenjë të ditëlindjes komandantit Adem Jashari.